tendencë në rritje të rasteve të reja të konfirmuara për COVID-19. Veçanërisht e shprehur kjo në javën e fundit, ku incidenca është më lartë, pra respektivisht e përhapja është më e madhe. Mesatarja e rasteve ditore në javën e fundit, krahasuar me atë pararendse, është rritur nga 836 në 1030 dhe pozitiviteti i mostrave është rritur pavarësisht numrit të shtuar të testimeve mbi 4000. Të dhënat tregojnë se përveç rritjes në grup mosha 45-64 që dominojnë rastet pozitive të konfirmuara, një rritje ka edhe për moshat 15-24 dhe 25-34. Ky element, shpejtësia në cilën po përhapet infeksioni dhe sinjalet që aktualisht kemi nga laboratorin i shëndetit publik, përbëjnë dyshim për qarkullimin e shtameve mutante. Nuk duhet harojmë që këtë javë ne kemi dhe një shtim të infeksioneve respiratore, të cilat shkojnë paralelisht me sezonin e dimrit dhe që përbëjnë një rrezik të shtuar. Edhe faktorët e tjerë, si numri i të shtruarve në spitale dhe në terapi intensive, çka ne gjithë kemi mësuar që me rritjen e numrit të infektuarve, rritet e rasteve spitalore, të rasteve të rënda të intubuarve dhe humbjes jetës, vijojnë në dhe rriten në inkrementet të caktuar, ka pasur një rritje. Ndërkohë që mosha mesatare e shtrimeve në spitale është e ulur. Ky është një apel, kjo është një thirrje, për të bërë më shumë kujdes dhe për të kuptuar që ka një dinamik të re moshore në këtë situatë. Aktualisht, 77% e kapaciteteve në 4 spitalet COVID janë të zënë, ndërkohë që në shërbimin e reanimacionit në spitalet COVID janë 34% e kapaciteteve të zënë. Ajo që është esenciale, nuk janë vetëm numër, por fakti që marrja e këtyre vendimeve të rëndësishme të jetë të vështira për profesionist, për autoritetet shëndetësore, por edhe për qeverinë, ka të bëjë në radhë të parë me faktin që ne kemi masa respektimit të cilave është parësor i atyre që i kemi pasur, i kemi ndjekur dhe i kemi provuar që sa herë i kemi respektuar, ne kemi shkuar gjithmonë përpara. Pra, pavarësisht masave të reja sot, të diktuara nga kjo situatë, duhet të jemi të qartë që respektimi i masave, i fashave orare, distancimit fizik, mbajtjes e maskave, punës online aty ku duhet, mësimit me inkremente online ose në shkollë si pas çfarë na është rekomanduar nga Ministria e Arsimit, ato janë, duhet të zbatohen dhe gjithë bashkë besoj që do t'ja dalim. Faleminderit.